si Ministri Financave jeni përfshirë në, në qështjen e qezit, në marveshjen që u bë, në ligjin që u aprovua? Po, jemi të përfshirë ne, për arsye se jemi një ministri që duke qenë që financojmë nga bugjeti se e gjithë energjitika. Për dhe e thotë që kështë një mega skandal, sepse i keni falur 600 milion euro qezit nise me këtë marveshje. Kjo është një qështje që e kuptoj që gjithë një, jemi mësuar me këto ekstremizma, jemi mësuar me të gjitha këto çështje. Ministri i Energjisë është shprehur disa herë në kuvend dhe ka dhënë përgjigje për këtë. Në qoftë se pas kanë qenë kështu, pse si kanë zgjidhur më përpara dhe pse nuk i kanë trajtuar më përpara ata kur i kishin në dorë, po ka një çështje shumë të madhe. Ne kur erdhëm në pushtet, pra kur morëm qeverinë, e vërteta e madhe ishte që kishim një çez pa licencë. Pra, kishim një ndërmarrje pa menaxhim, pa pronësi dhe një ndërmarrje që thot populli në hava. Parimet janë të njohura, letë hetohet, çfarë është shkelje, çfarë është e parregullt. Njerëzit duhet të marrin atë që meritojnë për të gjitha veprimet që kanë bërë. Në çan niveli janë marrëdhëniet me FMN-n? FMN-ja është larguar, do kthehet, do rikthehet. Marrëveshja është nënshkruar është për 3 vite. Por duhet të transhin e radhës, duhet të livronin po. Katër muaj është transhi i radhës. Dhe nuk e dhanë. Po. Nuk është nejë, nuk është asnjë gjë nuk është çudi në tërë këtë botë. Shiko, nuk e mbajtëm sekret, man, nuk është që u mbajt sekret kjo e shkret. Ata kërkonin të rrisnim taksat. Ne u thamë, do të fillojmë fushatën kundër informalitetit. Ju a shpjeguam fushatën kundër informalitetit. Patën të drejtën e tyre për ta parë. Doli një nga këto në media dhe çfarë nuk u përfol, për shembull që ka thënë FMN-ja këtë e këtë. Ajo thot 100 taksa, ti përzgjidh, ti e di vendin tënd, je ti që e merr vendimin si qeveri. Ne si qeveri gjykuam, nuk është më koha dhe e deklarojmë. Ne themi nuk do rriten taksat në Shqipëri. Nuk do rriten taksat.